Në ditën e festës së mësuesit është promovuar libri mësuesi Adhetar Ibrahim Selimi, me autor Bardosh Kaçe. Aktiviteti është zhvilluar në komunën e Krasit në Tepelen, ku të pranishëm kanë qënë historian, banor dhe familjar të mësuesit të dikurshëm dhe figurësënjor Ibrahim Selimi, i cili ka qënë ismëtar i çeljes së shkollës së parë Shqipe në fshatin Koshtan. Si pas autorit Bardosh Gaçe, ky libër vjen në këtë ditë të veçantë për familjarët, por dhe për brezat e rinj që të njojnë veprimtarinë e mësuesit adhetar. Duke studiuar historinë, kulturën dhe traditat e Labris dhe Tepelenës, midis mjaft figurave të quara, u shfaq në fillim të shekullit 20 dhe figura i Ibrahim Selimit, i cili së bashku me Petronin Luasin, kadrigjatën që ishte kryetari i shoqërisë Bashkimi në Janin dhe Fehim Mezguranin, që ishte nga firmtarët dhe shpallës pambarësisë kombëtare, u bën iniciator dhe par për çeljen e shkollave shqipe dhe zbatimin e vendimeve të Kongresit të Manastirit. Figura i Ibrahim Selimit bën pjesë në atë kulturë të madhe arsimore që u krijua në fillim të shekullit 20 si vazhdues të rinitjes kombëtare. Mbi të gjitha është një adetar që i ka përdorur njëkohësisht si pushkën edhe penën, sepse është edhe mësues i parë i shkollës së parë shqipe për Tepelenën dhe për Shqipërinë e Jugut, shkollës së Koshtanit. Në këtë aktivitet është zhvilluar dhe një program artistik nga nxënësit e shkollës së mesme të komunës Krahas.